konkretisht po punoj një material që kam fatin edhe jam përullësisht falenderuese Piro Çako, sepse po më jep një nga perlat që unë e di që do jetë një perlë shumë e madhe edhe diamant në gjithë CV-n time muzikore. Është një bashkëpunim me Piro Çakon. Ai prej 3 vitesh e kishte ruajtur këtë këngë në sirtar. Dhe unë sapo ja dëgjova këngën, u dashurova dhe këmbgula fort që kjo këngë këndoi nga ne dy. Kështu që jam shumë falënderuese Piros. Është një balad, kënga është regjistruar, klipi ende jo. Së shpejti do dal. Besoj se në janar kënga është gati për gjithë. Po, kam disa materiale që janë në për studio, janë thjesht në hapin që unë thjesht kam dëgjuar edhe po mundohem që të zgjedh këngën e duhur që unë të vi. Është shumë e vështirë që pas